Me hyrjen në fuqi të masave shtrënguese të Bankës Qendrore për kredit për banesa, pyetja që shumë individ bëjnë është: të vijojnë me shitblerjet apo të presin se si do të reagojë tregu? Eksperti ekonomis Adrian Civici thotë se efekti masave nuk do të jetë i shpejtë, por qëllimi i tyre është një kontroll më i mirë i ofertës në treg. Tregu nuk pritet që të reagojë në mënyrë imediate, sepse kërkon dhe kohën e vet që të ndihen efekti këtyre masave, por gjithsesi ajo që synojnë këto masat është në një farë mënyrë një frenim ose kontroll i ofertës për sa i përket apartamenteve të reja. Nga ana tjetër, kërkesa vazhdon të jetë shumë e lartë dhe besoj që vetë tregu do dojë akoma kohë që t'i korrektoj çmimet, t'i stabilizoj ose të mendojmë që edhe mund të jenë në ulje. Sipas Civicit, heqja e mundësisë për të marrë 100% të vlerës së pronës kredi nuk është një shtrëngim që vjen nga ndonjë krizë në horizont, por janë masa që kanë një efekt parandalues. Këto konsiderohen masa makroprudenciale parandaluese, që Banka e Shqipërisë, ashtu si dhe bankat tjera qendrore, i marrin her pas here për të eliminuar mundësinë e krijimit apo shpërthimit në influcke, këtë rastin e ndërtimit për sa i përket këtyre masave që u morën. Nuk janë masa që janë të ndikuara nga një krizë reale aktuale, po janë masa parandaluese që kanë bënë pikërisht me faktin që të shpërndahet risku. Por eksperti ekonomis jep edhe një tjetër arsye pse u morën masa të tilla. Është dhe një mënyrë për të kufizuar orientimin e kapitaleve dhe investimeve në mënyrë kaq masive në sektorin e ndërtimit, në sektorin imobiliar, sepse ky fenomen nisur dhe nga eksperienca e krizave të ngjashme në vende të tjera, shenjat e para të krijimit një influcke ka pikërisht një orientim shumë të madh të investimeve dhe kapitaleve në këtë sektor. Që pas pandemisë, ndërtimi dhe tregu i shitjes së pronave janë 2 nga 3 sektorët që bashkë me turizmin po udhëheqin rritjen ekonomike, ndërsa tregu i pasurive është sektori i parë që po dominon në investimet e huaja për disa vite rresht. Viti 2024 u mbyll me 318 milion euro investime në këtë treg.